14 persona u arrestuan pas një operacioni ndërkombëtar të policisë të shtrirë në Itali e Shqipëri. Në të dhënat e deri tanishme të gjithë të prangosurit dyshohet se bënin pjesë në një grup kriminal të organizuar në shpërndarjen e lëndëve narkotike dhe shfrytëzimin e prostitucionit. Burime pranë policisë thanë se 8 nga të arrestuarit janë shqiptar, 5 rumun dhe një shtetas italian. Ergys Çeka, 26 vjeç, u arrestua në Tiranë, ndërsa 40 vjeçari i kujtim Jangozi u prangos në Kruj sipas policisë me qëllim ekstradimi drejt Italisë, ndërkohë që 6 shqiptarët e tjerë u arrestuan në Itali. Operacioni i koduar Balcania nisi orët e para të mëngjesit të kësaj të enteje dhe ushtri në qytetet e Rimini, Foggia, Ravenna dhe Piacenza, ndërsa në Shqipëri në Tiranë e Durrës. Nga të dhënat e policisë për operacionin ishin prerë 14 urdhër arreste, 2 nga të cilët për arrestimet në Shqipëri ishin ndërkombëtar. Sipas uniformave blu vijojnë hetimet, ndërkohë që deri më tani janë publikuar vetëm inicialet të arrestuarve të tjerë.